Kosova t'i përmbush pikat nga dialogu dhe Serbia kur mos i bëft. Kjo është një nga deklaratat e fundit të Edi Ramës në lidhje me Kosovën. E veprimtari shqiptaro-amerikan Agi Maliçka i ka reaguar ashpër ndaj kësaj deklarate të kryeministrit shqiptar, të cilat sipas tij favorizojnë Serbinë në kurriz të Kosovës. Në një postim në Facebook, Maliçka e cilëson retorikën e Ramës si demagogji dhe akuzon atë se po mbron qëndrime që bien ndesh me interesat kombëtare të Shqipërisë, duke kërkuar lëshime të njëanshme nga Kosova pa asnjë kusht për Serbinë. Çfarë demagogjie? Ky fare Edi Rama mendon se populli i han foret e tija në interes të Serbisë. Merreni me mend, Serbia nuk ka nevojë të plotësojë asnjë kusht, ndërsa Kosova duhet i plotësojë të gjitha kushtet, përfshirë edhe dhënien e tokave të mbrojtura me gjak Serbisë. Dhe kjo na qen nga shumë punë e keqe për Serbinë, e shumë e mirë për Kosovën. E kisha ofendu, por nuk më lën edukata familjare. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka hapur një debat të fuqishëm me deklaratën e tij për bashkimin kombëtar mes Kosovës dhe Shqipërisë, duke theksuar se nuk mund të jetojmë më me formula të shekujve të 19 apo të 20. Megjithatë, këto fjalë të Ramës kanë shkaktuar një reagim të ashpër nga publicisti Shqiprim Pula, i cili e ka cilësuar këtë qëndrim si një faqe të zezë në historinë kombëtare. Pula madje sfidon Ramën duke e kujtuar për sfidat e mëdha që kombi shqiptar përballet në rajon, për mungesën e një strategjie të qartë për bashkimin kombëtar, si dhe duke e kritikuar për inferioritet ndaj aspiratave kombëtare në lidhje me antarësimin në Bashkimin Evropian. Po ashtu, ai nënvizon se rreziqet ndaj kombit shqiptar mbeten aktuale dhe kërkon një qasje më të mençur dhe më të fuqishme për të arritur bashkimin e shqiptarëve. E pa faqen e zezë Edi Rama. Ti, Edi Rama, duhet ta dish se fqinjet tanë në të 4 anët i kishin dhënë vetes të drejtë mbi territoret tona të mbështetura edhe nga fuqitë e mëdha. E këtë po e jetojmë në realitet se jemi të degëzuar 5 herë, po këta fqinj në jugën e veri i kanë dhënë vetes të drejtë i përcaktojnë edhe të drejtat tona politike. Këtë nuk e paske mësuar akoma fatkeqësisht. Ti, Edi Rama, duhet ta dish se gjithandej nëpër botë janë raste të ndarjeve të kombeve, ashtu siç e kemi edhe në Europë, për shembull Rumania e antarësuar në Bashkimin Evropian, por e ndarë me Moldavinë. Irlanda e antarësuar në Bashkimin Evropian, por e ndarë me Irlandën e Veriut, apo Greqia antare e Bashkimit Evropian, por e ndarë me Kipron, edhe pse janë e njëjta etni, të cilat kanë ndjekur rrugë të ndarë antarësimi në organizma ndërkombëtar, kështu e kanë thelluar ndarjen e tyre kombëtare. Ti, Edi Rama, duhet ta dije se politikanët e këtyre vendeve në strategjitë e tyre politike nuk e kanë thënë e as e nuk e thonë se do ta bashkojnë kombin në Unionin Evropian, ashtu siç po e thua ti, me inferioritet ndaj aspiratave kombëtare se do të bashkohemi në Bashkimin Evropian, sepse nuk bëhet e nuk do të bashkimi i kombit shqiptar në Bashkimin Evropian. Ti, Edi Rama, duhet ta dije se cila që rruga e ndjekur shembulli i bashkimit të kombit gjerman. Ti, Edi Rama, duhet angazhuar me mençuri e dashni kombëtare për t'i tejkaluar pengesat e përkohshme me një geostrategji për një geopolitik Commonwealthi shqiptar para antarësimit në Bashkimin Evropian. Rreziqet ndaj kombit shqiptar me kohën janë ndëruar, por nuk janë shuar. Rroft kombi ynë, shkruan ai.